Bregdeti me madhështin që i ka falur natyra fton gjithnjë më tepër të apasionuarit pas shëtitjeve të lira buzdetit. Edhe në këtë të diel, të shumt ishin ata të cilët duke shfrytzuar këtë ditë pushimi me një motë ngrohtë dhe me diell, kanë preferuar të kalojnë një pjesë të kohës së tyre në relaksin që t'jep shëtitje buzdetit. Atëherë keni dalë sot shëtitje buzdetit në këtë të diel me një motë të shkëlqyeshme. Dita shumë e bukur, moti sa vjen edhe po rregullohet. Xhiro apo është shumë e mirë, edhe na pëlqen kjo shëtitje se lëvizim qik. I frekuentoni shpesh shëtitje tila? Pa tjetër, çdo mëngjes në orë 7-8, edhe mbas diteve në orë 5-6. Si u duket bregdeti i Durrës? Mirë, ka nevoj akoma për regullime, po nuk është kesh, ka nevoj për është. Shumë bukur, shumë bukur, pash bukur. Na jemi prej Kosovës, prej Prishtinës, sot kemi artë, shumë bukur, shumë bukur ja kalu. Hera parë është vim? Jo, shumë herë vim, vim që disa herë. Kjo është periuda më e mirë me përstashtë? Po, shumë e mirë, sot bashkë është koha e mirë, super. Klime e mirë, kënaqemi. E frekuentoni shpesh shëtitje të tilla? Po, kur është diell dalim. Ne jemi orë prej Kosovës, prom, edhe shfrytëzojmë vikendet për me dalë pak. Ne po, është atrakcion për neve, kështu. I frekuentoni shpesh të tilla shëtitje? Valla, zakonisht në çdo 2 javë, 3 javë, po. Si u duket bregdeti i Durrësit? Është i bukur, i mirë është. Po, megjithëse ka nevojë për pastërti diçka, po këto pallatet e bukura, hotelet e bukura. Ditë e bukur, tamam ditë pravere. Ndjen kënaqësi njeriu në një ditë të tillë, ajër i pastër, kushtet mira atmosferike, ndjen një lloj frymarrje, një lloj çlirimi në këtë ditë të bukur. Frekuentoni shpesh shëtitjet buzdetit? Po, thjesht çdo ditë. Dursa këtë vjetër jemi e njohim plazhin që nga vitet 60 ca. Pra i frekuentoni shpesh të tilla shëtitje? Po, për ditë pothuajse. Kalojmë një shëtitje, këtu e këthemi në Durrës. Sa të shëndechme janë? Të shëndechme? Ajri freskët, i pastër. Po ambjendi veçmë në lenë shumë për dëshiruar. Nuk është në lartësin e duhur. Si i vetëmi plashtë që duhet ishte në nivele standarte botërore është i fundit këtu në Shqipëri. Shumë qetësuese, duke qenë se jemi edhe studente dhe për ne është shumë e lodhshme shkojnë në shkollë çdo ditë, në fund javë, është e nevojshme të bësh një shëtitje. Si u duket bregdeti i Durrësit? Them drejtën, jo dhe shumë e kënaqur nga këto mbeturinat dhe era që vjen, po mendoj se do bëhet më mirë duke ardhur vera. Pavarësisht alternativave dhe mundësive të shumta që ofron Durrësi në ditë të tilla, frekuentimi i bregdetit mbetet alternativa kryesore, jo vetëm për vendasit, por dhe shumë shqiptar të ardhur nga trevat shqipfolse në Kosovë, Maqedoni dhe Maltëzi, për të cilët Durrësi mbetet zgjedhja e tyre e parë.